Me të hyrë në fuqi masat e reja, inspektorët kanë një dinamik më të madhe të punës. Këta të fundit me numër të shtuar, 60 sosh, tashmë kanë filluar inspektimin në teren për të parë se sa po respektohen masat. Që në hyrje në lokalet e gastronomis u bëhet e ditur se vinë nga Agjencia e Ushimit dhe Veterinarisë. Inspektimi fillon nga detajet e vogla si ajo e paralajmërimit për të respektuar masat. Për të parë se është zbatuar masa elementare, pra vaksinimi stafit, këta inspektorë po kërkojnë certifikatën e vaksinimit. E si duket punëtorët e këtij lokali e kishin zbatuar këtë obligim. Tutje bëhet një vëzhgim i plotë i objektit për të parë sa po respektohen kapacitetet e përcaktuara nga Ministria e Shëndetësisë. Edhe kjo masë ishte duke u respektuar nga stafi sepse numri i personave ishte brenda kapaciteteve të lejuara. Për të gjitha këto inspektime po bëhet një raport i detajuar për ta përshkruar gjendjen. Mirë po monitorimi punës nuk përfundoi këtu. Këto inspektime vazhduan edhe në një lokal tjetër, pothuajse të njëjtat procedura u aplikuan edhe këtu. E se masat po respektuan, tregon edhe shefi i zyres regionale të AUV-it në Prishtinë, Jemin Gjuraj. Është edhe në interesin e tyre që të respektojnë masat, sepse ato bizneset që nuk i respektojnë masat duhet me shku me masa ndëshkuese nga ana jonë, që janë të mira as për neve as për ata, po. Ai tutje ka treguar se mbi 60 inspektor janë në detyrë për të identifikuar respektimin ose mos respektimin e masave. Vetëm gjatë ditës së diel janë dënuar mbi 9 objekte të gastronomisë për arsye të tilla. Ato variojnë varësisht prej shkeljeve, kena gjoba që shkojnë nga 2000 euro, po në kryesisht si mërëm kena pas me 500 euro për mos zbatim të regullave dhe mos krijimi të kushteve për punë, si pas vendimeve të fundit të qeverisë. Në ndërkohë, procesi inspektimit është duke vazhduar në të gjitha qytetet e Kosovës.